Përshëndetje të nderuar miq, do të flasim për një lajm mjaft të rëndësishëm që prek pothuajse të gjithë qytetarët që e kanë bërë mend ose kanë plan për të udhëtuar jashtë vendit, pasi nga data 12 tetor do të hyjnë në fuqi rregullat e reja të Schengenit. Pra televizja së lirë, që pas kësaj date duket se nuk do të jetë edhe aq e lirë, por për më shumë se çfarë do ndodh me regjistrimin, sa do të zjas, procedurat biometrike, fotografimi, shenjat e gishtave edhe gjithçka tjetër, pra për ta sqaruar më thjesht, ne kemi të ftuar avokatin Alban Duraj. Avokat, përshëndetje dhe faleminderit. Përshëndetje dhe ju falenderoj shumë për mundësinë që po më jepni. Faleminderit ju, avokat. Çfarë do ndodh me qytetarët shqiptar që do të vizin prej kësaj date, pra pas 12 tetorit, jashtë vendit, cilat janë rregullat e reja të Schengenit, avokat, dhe pse? Atëherë, ashtu sikur se kemi diskutuar edhe më parë në median tuaj, pra në portalin 5 pyetjet, tashmë po formalizohet të gjitha rregullat të cilat janë vendosur nga Komisioni Evropian. Ne këtë e kemi bërë të ditur edhe në diskutimin e mëparshëm që kemi bërë në fillim të vitit 2025. E cila është një procedurë shumë e thjeshtë ku kemi sensibilizuar qytetarët dhe kemi paraprirë të gjitha këtyre diskutimeve të cilat i kemi parë nëpër media këto ditët e fundit, ku kam përshtypjen që qytetarët janë trembur nga disa ekspert ose le të themi media, të cilat e kanë parë këtë si diçka negative. Por realisht kjo është pozitive për qytetarët, flas për të gjithë ata qytetarë të cilët dëshirojnë që të bëjnë jetë normale dhe të respektojnë Bashkimin Evropian, por edhe në vendet e tyre. Ky sistem është propozuar, pra qëllimi i tij fillestar dhe faktikisht ka historiku i tij daton nga viti 2017, por për shkaqe të ndryshme teknike nuk është vendosur në funksion. Ka lindur si ide për faktin sepse kemi pasur shumë problematika lidhur me qytetarët, të cilët vinë nga vendet të cilat janë pjesë e lëvizjes së lirë të kufizuar të Schengenit apo pjesë e Schengenit, por nuk janë vende anëtare të Bashkimit Evropian, për shkak të lëvizjes kanë pasur probleme me kriminalitetin, problemet me krimin organizuar, me trafikun e drogës, qytetarë të cilët kanë qenë pjesë e trafiqeve të qenieve njerëzore dhe shumë elementeve të tjera apo segmente të tjera të krimit organizuar, dhe ky sistem ka lindur si nevojë për të mbrojtur sigurinë e vendeve të Bashkimit Evropian. Pra, mos të trembën qytetarët, se ky është një sistem i cili do të sjellë shumë probleme lidhur me lëvizjen e lirë, kufizimin, nëse ke para me vete mjaftueshëm apo jo, apo do të shkosh për një vizitë shëndetësore në një vend dhe ti nuk e ke parat. Pra, to janë le të themi propagandë apo promovim i gjërave të cilat nuk ekzistojnë, sepse rregullat e lëvizjes së lirë nuk cënohen, nuk kufizohen. Pra nuk ka natyrisht që një rikthim të vizave, nuk ka rikthim interpretuar nga një pjesë ekspertëve. Në media të tjera, të cilët kanë thënë që tani do bëhet nami, do të thënë do nxjerrësh parat, sa para ke tjera me radhë. To kanë qenë detyrime. Pra ne edhe tashmë që nuk kemi pjesë, pra nuk ka kaluar data 12, ne natyrisht nëse na pyesin në dogan na thonë që ke lek mjaftueshëm, pra këto janë një kriteret e lëvizjes së zonës Schengen dhe kemi pasur më para. Pra ne duhet jemi përgatitur për ai ditë sa dorim, e kemi rezervimin e hotelit apo jo, e kemi ftesën nga një afërm apo jo, pra me email, siç
ka qenë nga viti 2011 dhe në vazhdim, pra nuk ka ndonjë ndryshim të kushteve apo kritereve të lëvizjes. Pra ne nuk cënohemi si qytetar shqiptar apo qytetarët e Kosovës nuk cënohen. Pra i kemi të njëjtat rregulla, nuk ndryshojnë. I vetmi ndryshim që vjen si detyrim i këtij vendimi të Komisionit Evropian është që ne kemi një filtr më shumë. Nëse deri sot ne shkojmë në dogan, pra në dyja dogana, që në doganën shqiptare apo të Kosovës, apo të një vendi tjetër, i cili nuk është pjesë e Bashkimit Evropian, por është pjesë e lëvizjes së Schengenit, do të dorëzojmë pasaportën dhe le të themi polici kufitar do të na shikojnë me sy të lirë që nëse është qytetar, është ky në foto apo jo. Tashmë rritet siguria, që do të thotë se cili nga ne, pra nëse ne do të nisemi në datën 12 dhe do shkojmë në një vend të Bashkimit Evropian, së pari duhet bëjmë të regjistrimin në sistemin EES, që është sistemi Schengenit, që ka të bëjë me çekimin e pasaportës, me foton, që do na bëjë një foto sistemi, pra është e vendosur në kufi, dhe me shenjat e gishtave. Pra bëjmë një regjistrim fillestar. Dhe ky regjistrim do të jetë çdo 3 vjet. Pra nëse ne e bëjmë në datën 12, ne nuk e bëjmë më si regjistrim, pra të plotësojmë të dhënat tona. Nëse do të nisemi në një datë tjetër, po them në muajin nëntor, dhe do të kalojmë prap në të njëjtën pikë kufitare, pra në flas pikë të Bashkimit Evropian, ne mjafton të paraqesim, pra do të skanojmë pasaportën dhe do të fusim shenjat e gishtave. Pra shenjat e gishtave dhe nuk do të bëjmë një regjistrim nga e para. Regjistrim nga e para do të bëjmë pas 3 viteve. Natyrisht që për qenë ashtu sikur unë e kuptova nga shpjegimi juaj, është që ka vetëm 2 ndryshime, së pari regjistrimit tek kjo faqe, dhe së dyti është kontrolli në kufi, pra filtri, që nuk mund t'i japësh me pasaportën dhe të kalosh, por do bëhet fotografia edhe shenjat e gishtave. Por regjistrimi si bëhet? E bën qytetari, në këtë futet në këtë apo bën dogan? Regjistrimi do të bëhet në dogan, secili nga ne do ta bëjë regjistrimin në dogan. Ka pajisje e caktuar për këtë, le të themi, për të rregull, e cila do të jetë në doganën e zonës Schengen. Pra, nëse ne do të kalojmë në Greqi, do të jetë në KKV, pra po marr pikën kufitare të KKV-s, por në pjesën e Greqisë, sepse ajo është anëtare e Bashkimit Evropian apo e zonës Schengen. Kështu që nëse jemi për herë të parë, dhe natyrisht ne të gjithë tashmë jemi për herë të parë, sepse pas datës 12 dhe secili nga ne, nëse do lëvizi në zonën Schengen, atëherë jemi të detyruar që ne ta bëjmë të regjistrim. Kështu që do na duhet, e kanë kalkuluar rreth 3 minuta kohë me të dhënat tona. Ky quhet regjistrim fillestar. Nëse do të shkojmë pas një muaji dhe do të bëjmë të njëjtin kalim, ne nuk do na duhet 3 minuta, sepse tashmë e kemi bërë regjistrimin, mjafton të skanojmë pasaportën. Pra skanimin e pasaportës e bën qytetari, por mund të kemi asistimin, sepse aty mund të jetë një punonjës i doganës, i cili mund të asistojë qytetarët cilët nuk e kuptojnë të procedurë, apo të mbikëqyrin të gjithë çekimin që do të bëjnë qytetarët. Por kalon pasaporta dhe pastaj do të vendosësh shenjat e gishtave. Kështu që ky është e gjithë si procedurë, dhe ata qytetarë cilët kanë probleme, sepse mund ndodhi që ti e ke shkelur afatin 180 ditor për të qëndruar pranë zonës Schengen, dhe ata nuk ka punonjës të cilët do të kryejnë procedurat e mëpasme, siç mund të jetë vendosja një shënimi ndalimi për një periudhë caktuar, edhe procedura të tjera apo probleme tjera që mund të ndodhin, sepse mund të kemi edhe fakti që janë vendosur të rregulla, nuk do të thotë që nuk do të shkelen më nga ata të cilët janë pjesë e krimit të organizuar apo kryejnë veprimtari kriminale. Prandaj është vendosur sistemi dhe
natyrisht që ne do të kemi edhe mbikëqyrjen e doganës apo e policisë kufitare të vendit ku do kalojmë dhe të gjithë strukturës e cila do të ofrojë sigurinë dhe kryen e gjithë këtij procesi, por që nuk ka ndonjë gjë që qytetarët të shqetësohen dhe ta marrin me frikë. Patjetër që do ketë radhë, sepse të gjithë qytetarët tani do të regjistrohen për herë të parë dhe kjo do ketë, le të themi, ngarkesën e vet, por që do të kaloj, sepse do fillojnë qytetarët do regjistrohen me radhë dhe do ulet edhe numri i regjistrimeve. Pagesë për këtë avokat nuk do të ketë. Pagesë nuk ka. Nuk ka asnjë kohë, shqetësohen dhe mos ta marrin me frikë ose me stres, por ta marrin me qetësi dhe gjitha këto procedura do të kryen. Vetëm që duhet të kenë probleme, ju e thatë edhe pak më lart, nuk janë qytetarët pra të thjeshtë që nuk kanë një precedent, por ata që kanë bërë një shkelje që mund të kuptohen nga kjo. Shmangjen drejtësisë apo autoriteteve ligjzbatuese. Por ajo që unë mund të rekomandoj qytetarëve është që të jenë lidhur me le të themi llogaritjen e kohës, pra nëse ata do të kenë një udhëtim, po e marrin nga aeroporti i Rinasit për në aeroportin e Romës, Fiumicino, më fal. Në orën 10, pra nisja bëhet në orën 10 të mëngjesit, ata duhet të jenë më para. Nëse check-in-i është që duhet të jesh 1 orë para, paktën duhet të jenë 2 orë para, në mënyrë që të realizojnë të regjistrimin që do të hajë kohën e vet dhe gjithë ato procedurat e tjera. Avokat, duke qenë se ju kam në këtë bisedë, më lejoni që të përfitoj nga çështja e Schengenit, ju pyes edhe për një debat të fundit që vazhdon akoma në vendin tonë për Tiranën, për zgjedhjet, për dekretin e presidentit, në një moment që ende gjykata kushtetuese nuk ishte shprehur për çështjen e Erion Belier, pra kishte pezulluar shkarkimin e tij. A mendoni që nëse gjykata kushtetuese do të shprehet pas zgjedhjeve, kryetari i ri nuk do njihet, pra do jemi me 2 kryetar, çfarë mendoni që do ndodhë në këtë ngërç juridik? Tashmë së pari dekreti i presidentit është një dekret antikushtetues për zgjedhjet e Tiranës. Bie në kundërshtim me nenin 115, paragrafi 2 i Kushtetutës së Republikës. Thotë që kushdo kryetari i njësisë vendore i cili ka marrë një vendim shkarkimi nga Këshilli i Ministrave, ankimimi i tij në gjykatën kushtetuese do të sjellë pezullimin e shkarkimit. Pra, është e zeza mbi të bardhë. Dhe mua vjen shumë keq sepse kam dëgjuar jurist apo ekspert ligjor apo dhe kushtetues të cilët kanë menduar që këta kanë një bagazh apo janë persona me integritet paktën. Dhe kam dëgjuar që thonë që jo nuk e pezullon. Edhe një student i cili ka përfunduar vitin e parë të drejtësisë, ku ka bërë të drejtën kushtetuese, e lexon kështu kushtetutën. Pra është një lexim e zeza mbi të bardhë. Edhe një qytetar i thjesht është e zeza mbi të bardhë. Por është për të ardhur keq, që si duket ne jemi kthyer shumë vite mbrapa, pra nuk kemi edhe ata të cilët ne i mendojmë që janë profesionistë, si duket nuk janë të lirë ose mendojnë të telekomanduar. Dhe kjo është për të ardhur keq. Do të thënë që ose një profesionist del edhe thotë që kur ja kërkojmë mendime dhe ka dëshirë ta japi, që kjo është kështu, ose mos dali fare, domethënë. Është më mirë që mos i bëj nder, sepse kemi një krimin e një kakofonie të padrejtë, pra nuk e di edhe juristët të Republikës e kanë lexuar këtë, e kanë bërë nga paftësia e tyre, për të lexuar kushtetutën dhe praktikën kushtetuese, sepse ne kemi nga viti 2000 dhe deri mos gaboj
viti I fundit bëhet të ketë qenë 2013 apo 2012 diçka e tillë. Jo 2013, po ka qenë 2016 me kryebashkiakun e Peshkopis, zoti Shukri Xhelili, I cili ja ankimoi në gjykatën kushtetuese vendimin e shkarkimit, dhe kjo është për të ardhur keq, që nuk lexojnë praktikën gjyqësore të kësaj gjykate, por ç'është më e rëndësishme edhe kushtetuta. Nuk është ndonjë shkencë e madhe, por tu domethënë duke I patur dhe zeza mbi të bardhë, duket sikur qytetarët janë të lehtë. Kështu që ky është një problem tjetër, është problem sepse pas këtij dekreti, a mendoni që njëra nga dy institucionet, pra ose I presidentit ose I gjykatës duhet të shkrihet, sepse nëse gjykata kushtetuese pezullon dekretin e presidentit, I bie që institucioni I presidentit ka rënë. Shiko, institucioni I presidentit ka rënë nga momenti që presidenti ka firmosur të dekret. Dhe madje nga momenti I parë, pa kaluar te dekreti është tek firmosja e ministres Della. Pra, nga I moment që ka firmosur atë dekret, presidenti ky institucion I cili është kushtetues, pra përfaqëson unitetin e popullit, përfaqëson është komandant I forcave të përgjithshme të armatosur të Republikës së Shqipërisë. Pra ka një sër funksione të rëndësishme kushtetuese veprime të tilla. Pra veprimi I parë është lejimi I ministrie virtuale dhe që nuk ka një parashikim kushtetues, dhe së dyti, me këtë vendimarrje legjitimon kapi e pushtetit të Këshillit Ministrave në ndërhyrjen e kryeministrit në pushtetin lokal apo në pushtetin vendor. Pra nuk kemi vetëm rastin e Tiranës, por gjithë kësaj kohe ne kemi parë kryeministrin I cili ka shkuar në përbashki të ndryshme, ka bërë me drejtorët, ka kërkuar shkarkimin e drejtuese për cënimin e demokracisë, për cënimin e shtetit të së drejtës, për cënimin e sigurisë juridike, ku kemi pasur edhe anatemim të gjyqësorit, të gjyqtarëve të saktuar, të cilët kanë marrë vendimarrje të tyre lidhur me masat e përkohshme apo me sigurimin e padive, prokurorët të cilët janë lindruar kësaj kohe këtë periudhë, dhe kjo është e rrezikshme për demokracinë. Pra kjo është qetësuese për mua si qytetar, për mua nuk është e nevojshme që të kesh një formim juridik për të kuptuar. Dhe mendoj që ne jemi në një gjendje alarmante për cilët duhet që shoqëria civile, grupet e interesit, pra kemi një KLG e cila nuk vepron, lidhur me deklaratat e kryeministrit, një KLP e cila nuk reagon, kemi një LD e cila nuk reagon, pra edhe një reagim publik, që duhet të reagosh edhe në reagimi publik e pavarësisë së gjyqësorit apo të prokurorisë në këto raste, në rastin konkret. Nuk kemi një reagim të shoqatës së të zgjedhurve vendor, të cilët edhe mendoj që nuk ishte e drejtë që të shkarkohet kryetari I bashkisë limi personal, pra nuk dua këtu që t'i dalë në mbrojtje kryetarit bashkisë, sepse nëse ai ka kryer ato vepra penale për cilat akuzohet nga ana penale, po përdesë gjyqësor të formës prerë, ashtu sikur se parashikon, dhe
në 115 paragrafi parë i kushtetutës dhe në 62 të posaçëm 2015 për vetëqeverisjen vendore, atëherë ai prezumohet i pafajshëm. Pra, ne to institute të rëndësishme, të cilat janë të sankcionuar në Kushtetutën e Republikës së Shqipërisë, e cila është ligji themelor i vendit tonë që vendos standardet demokratike dhe natyrisht standardet të cilat kanë të bëjnë me të drejta procedurale i zotat të qytetarëve, bëhet fjalë për një qytetar i cili është një individ i thjesht, duhet i garantohen të drejta, të sankcionuar edhe në Konventën Evropiane të drejtave të njeriut, e cila është një konvent detyruese për vendin tonë. Pra kjo konvent sipër ligjeve të vendit tonë, madje edhe sipër kushtetutës sonë, dhe të drejta të cilat janë siguruar nga Kodi i Procedurës Penale. Kështu që për mua kjo është alarmante. Askush, po them, është një pakisë e vogël që ngre zërin dhe sjell domethënë veprim të kundërligjshëm të presidentit. Natyrisht është prodhuar për shkak edhe për mënyrën se si është zgjedhur, që është zgjedhur me një votim të thjeshtë, pra presidenti është zgjedhur me 71 vota, mos gaboja, diçka e tillë me shëndit. Ndryshime kushtetuese të vitit 2008 kanë prishur këto balanca, që e kanë bërë rolin e presidentit një rol i cili është urdhrat për të ardhmen e vendit. Prandaj duhet të riparë edhe një herë Kushtetutën për sa i përket figurës së tij, në mënyrë që mos kemi president të përulur ndaj kryeministrit, sepse i cili zgjidhet në mënyrë të tillë. Pra, ai është zgjedhur nga kryeministri, ai është mirënjohës kryeministrit për vendimarrjet që ndërmerr kryeministri. Dhe në këtë kuptim duhet parë mënyra e zgjedhjes së tij. Dhe ndoshta do ishte më mirë që presidenti të zgjidhet drejt për drejt nga populli, në mënyrë që ai të respektojë Kushtetutën, të respektojë ligjin, dhe të kemi një president i cili të sigurojë edhe balancimin mes pushteteve. Sepse pushteti tashmë check and balance, i cili është një pushtet i cili kontrollon dhe balancojnë, pra pushtetet kontrollojnë dhe balancojnë njëra tjetrën, dhe ky është një parim themelor në vendet të cilat janë me demokraci të konsoliduar dhe aty ku pretendojmë që të jemi ne. Këto e kanë humbur logjikën dhe sensin e saj, dhe mendoj që jemi në regres. Pra nëse ne prisim që të ishim më mirë, mendoj që kemi rënë shumë poshtë nivelit të demokracisë sonë. Avokat, unë të falenderoj shumë për bisedën dhe për dy çështjet që trajtuam. Faleminderit shumë për mundësinë që më jepni dhe miru dëgjofshim në takime të tjera.